Liçeni i Shkodrës është shpadhur zyrtarisht rezervë biosfer nga UNESCO pas miratimit të aplikimit të dorëzuar nga Shqipëria në dhjetor të vitit 2025 në kuadër të projekteve për mbrojtjen dhe promovimin e vlerave të tij të veçanta natyrore. Ky vlerësim ndërkombëtar e një ligjin si një nga zonat më të rëndësishme për biodiversitetin në Europën juglindore për shkak të pasurive së habitatet natyrore dhe roli që luan në ruajtjen e ekuilibrit ekologjik në rajon. I ndarë mes Shqipërisë dhe Malit të Zi, liçeni i Shkodrës tregon qindra lloje shpendësh, peshqish dhe specie të tjera të florës dhe faunës, disa prej të cilave janë të rralla ose të rrezikuara. Shpadhja si rezervë biosfer synon të nxjisë mbrojtjen afatgjatë të ekosistemit, duke promovuar njëkohësisht zhvillim të qëndrueshëm ekonomik, turizëm natyror dhe bashkëpunim ndërkufitar mes dy vendeve. Autoritetet dhe ekspertët e mjedisit e kanë cilësuar këtë vendim si një arritje të rëndësishme për ruajtjen e trashëgimisë natyrore dhe një mundësi të re për promovimin e rajonit në arenën ndërkombëtare. Sipas tyre, statusi i ri pritet të sjellë më shumë mbështetje për projektet e mbrojtjes së mjedisit, menaxhimin e burimeve natyrore dhe zhvillimin e komuniteteve lokale që jetojnë pranë liçenit, duke forcuar më tej rolin e tij si një nga pasuritë më të çmuara natyrore të Shqipërisë dhe Ballkanit.